Mjaftojnë 10 minuta kohë nga jeta juaj për të shpëtuar qindra jetë të tjera. Në këtë moto, për të 10-in vit radhazi punojësit e Vodafone Albania kanë dhuruar gjak në mënyrë vullnetare. Krisina Samaulada, drejtoreshë burimeve njërzore të Vodafone Albania, tha se ndihet krenare për këtë nism, e sa jo uron që dhe kompanit të tjera t'i bashkojnë kësa iniciative për të shpëtuar jetë. To basically do something good. Si që dini, është viti 10 që punonjësit e Vodafone Albania dhurojnë gjak dhe kjo për ne është shumë e rëndësishme, se nuk e vetëm mesazhin se punonjësit tanë kujdesen për njerëzit, por do të doja që ky akt të shërbente si një shembull edhe për kompanitë të tjera, si dhe gjithë shqiptarët. Kush jep gjak, nuk po jep gjak, por po jep vetëm 10 minuta nga koha e tij për persona që vuajnë dhe janë në nevojë. Ky është një akt i vërtet dhe jo thjesht fjalë. Ndërkohë, sekretari i përgjithshëm i kryqit të kuq shqiptar Artur Katuci, teksa i dorëzoi Somauladës çmimin e mirënjohjes për durimin e gjakut, u shpreh se ky duhet të jetë një shembull i mirë. Të gjithë një ditë mund të kemi nevojë për gjak, familjarët tanë, njerëzit tanë më të afërt, duke përfshirë sigurisht fëmijët talasemik dhe njerëzit me talasemi. Për gjitha këto lloj arsyesh, kryeqyqi shqiptar bën një apel për këtë gest humanitar, 10 minuta nga jeta juaj dhe në këtë mënyrë ne ndihmojmë një shoqëri më qytetare dhe më dinjitoze. 60 punonjës janë bashkuar kësaj nisme duke ndihmuar kështu që të shpëtohet jeta e qindrave të tjerëve. Prej 10 vitesh punonjësit e Vodafone Albania dhurojnë gjak pranë kryeqit të kuq. Vodafone Albania është kompania më e madhe e telefonisë celulare në vend, e pranishme në Shqipëri që prej vitit 2001.